Numidis situatës politike në Kosovë ku ka parti të rëndësishme tani më të vjetra të shpërndara në mënyrë pothuaj të pandryshushme me lider të fort, të ngjashëm në fakt me atë që ndodh në Shqipëri, organizohet, del në një mënyrë fare spektakolare, një nuk mund ta quaj partia edhe pse ajo quhet partia e fort, dhe shikoni emër timi, partia e fort, e cila bëhet e njohur, ka një kryetar legjendar i cili flet për gjërat, hapur pastër qartë, dhe ka shumë mbështetës. Unë natyrisht më është bërë qefi, duke u çuditur padyshim, që partia e fort pati shumë mbështetës dhe në Shqipëri, sidomos të rinjt. Por çfarë ndodh me këtë parti jo konvencionale, të ndryshme, të fort, sot në Kosovë? Sot kam ftuar kryetarin e saj dhe kam edhe një kureshti njerëzore për ta njohur, jo vetëm si njeri i televizionit, sepse kur vjen puna tek partitë e kur vjen puna tek kryetarët, ju e dini që ne ata duhet të jenë o bëjnë mirë të jenë interesant e të kenë diçka për të thënë. Se qëndrimet pastaj ju a diskuton dikush tjetër. Kështu që me një duartrokitje të publikut të Tiranës vjen Visar Arifaj. Mirë, pas mirë. Pas mirë. Visari ulu të lutem. Kështu do kështë qënë duartrokitja, si kur të kishe organizuar ti në Prishtin, kongresin e parë. Do kështë qënë... Jo, pak ma mirë të lutem. A pak ma, pak ma e ngrotë? Jo, jo. Ku është ngrotësia, ku është ngrotësia, fuqia e publikës? Është ky sinkronizimi ajo që e bën pak më shumë. Sinkronizimin e njohim shumë mirë se kemi pasën Veroxhën. E diti si e bënte sinkronizimin ai? Kështu, perfeksion. Ato po mundohemi me mbrjedhën. Në qoftë se do ta shohim në letuallin e madh të studios, atë logon e kush e ka bërë ja lumshin duart, ë? Një logo partie të vërtet, një parti muskuloze, një parti e fortë që lind që në sekondën e parë, një parti e fortë. Po gjithëshi që lindi kjo parti e fort nga Visar Arifaj. Ç'të gjeti, Mordial? Ti ishe mirë, ishe okej. Okay. Çdoje të thoje me këtë? Po, besoj që nuk është ky vendim që vetëm unë e kam marrë, po më duket se partia fort është një ide që jam shumë i sigurt që secili prej neve ka pas. Tash i vetmi dallim ndoshta është që ne kemi qelluar një grup i njerëzve që për një moment kemi qillu të gjithë së bashku kur e kemi diskutuar idenë dhe kemi thonë që është ide e mirë me vazhdu. Edhe pas asaj natë nuk është mendu pak më shumë. Pra, o vendos një herë dhe me atë mendim është vazhdu. Nuk ka pas nevojë me undalë dhe me e rishqyrtu vendimin. Do të thonë partia e fortë, një shqiponj muskuloze dhe kaq. Është thjesht rezultati të gjitha rrethanave në cilat ne jemi gjendë dhe gjendemi edhe sot. Ka patur një mbështetje sidomos në një terren tani më të imponushëm siç janë rrjetet asociale. Rrjetet asociale. Jo, për neve janë, përveç që janë rrjetet sociale, janë edhe rrjetet propaganduese, kështu që në një farë forme ne e kemi edhe si përparësi këtë platformën digitale, duke pas parasysh që partia jonë edhe shquhet për ka aftësit e saja të shdërvjelta teknologjike, kështu që paka shumë edhe pëndihemi mirë, se tash përshojmë që edhe parti tjera dhe politikan tjera po afrohen të ky teritori jënë për me ju bashkan gjitë garës. Po shiko, duhet të të bëj një pyetje direkt e ty si visar. Mm-hmm. Ti mendonë edhe si i ri në Kosovë, si njeri i ati shteti, mm-hmm. naturisht, çdo gjë që ti do të ndjesh, me siguri do të ketë reciprocitetin e vetë dhe në Shqipëri, se ne jemi shumë njësoj, gjykoj unë. Mos do të thuash që partive të atjeshme i ka mbaruar fati, i ka mbaruar funksioni,
dhe ato duhet ta pyesin veten mirë për ekzistencën e tyre, si më thënë me formimin e kësaj partie kështu siç është krijuar dhe me këtë që ka kërkuar. Po, për mendimin tim, nuk është e njëjta situatë ndoshta jo vetëm edhe në Shqipëri, po edhe në shumicën e vendeve edhe të atyre të zhvilluame sot, në fakt demokracisë, demokracinë që ne sot e quajmë demokraci, nuk është as pak demokratike, nëse mund të them, është shumë e para 200 vjetëve. Tash, prej asaj kohë deri sot, atëherë ka qenë e arsyeshme ndoshta, dhe ka qenë shumë e logjikshme nëse për shkak të mungesës teknologjisë ndoshta në atë kohë, ka qenë shumë e natyrshme që ti vetëm një herë në 4 vjetë me vendosë një shaj në një fletë votim dikon, dhe ka qenë mjaft demokratike ajo shoqëria asaj kohë, po sot ku prej kohës që është zbulu interneti, është zbulu televizioni, janë zbulu telefonat. Tash po vjetërohen këto mënyrat e vjetra të organizimit politik njerëzve. Me prit që sot mënyra më e mirë që unë edhe ti kishim shumë me kontribu në vendimarje është vetëm një vi e thyrë në një copë letre njerë në 4 vjetë, nuk po më doket që është shumë demokratike. Se nëse bashkë kemi nevoj me ditë mendimin e një njerët, mundësit i kemi, teknologjin e kemi, na mundëm e vetëm me bo një pyqe dhe përgjigjet i marim rënda dite, nëse na intereson, për qëtër është që nuk na intereson shumë mendimi i qytetarve. Nuk është edhe që vetëm neve, se ta shumë jam njeri i pushtetit. Nuk është që neve nuk na intereson mendimi i qytetarve, na intereson shumë, po vetëm e shpërfilim. Po edhe qytetarve përfitojnë për i kësaj situatës, sepse... Se nuk duhet të mundohen, nuk duhet të përpiqen. E heqin barën e përgjithsisë. Kështu që është shumë e lehtë nëse vetëm jalojmë dikujt tjetër vendimarjen, edhe tani nëse nuk na pëlqen, kemi pse mua ku, kemi kujt me jalojmë fajn, edhe është situatë që të dyja të përfitojnë. Kjo lëvizje, kjo parti e fort, imaginoni që ajo kënaq një nga dëshirat më të mëdha të grupeve të organizuar atë njerëzve, të jenë të fort, të jenë të drejt për drejt, të jenë të qiltër, të jenë të hapur, të adin atë që duan, pasoj një egzaltim të elektoratit të ashtu quajtur të ri të Facebookut e të internetit. Po, më ti vetë, pate një lloj zhgënjimi ditën e zgjedhjeve, si me dhënë, apo, si me dhënë, i besove ti në fundët gjitha fundeve një lëvizje të tilë në përmjet këtyre mjetëve të komunikimit, apo, si me dhënë, më farë që përbë një pjetje për një... Jete bo me t'inglu, thu se ka qenë ndo një dështim këtu, edhe nuk po muj me kuptu bashkë për shka ki fjallën. Me thënë drejtë qëllimish, me du me t'alat, në ndërmjet, po ti zgjithë si të duash. Zdoj që ka qenë si pas prigjeve tona. Zdo gjë ka qenë si pas pritjeve tuja. Ndoshta i befasojm njerëzit edhe me njohuri dhe inteligencë. Liderat e sotëm kanë një karakteristikë që i bashkon në Shqipëri e në Kosovë. Ata flasin vetëm për çështje të mëdha. Kur ndodhin ngjarje të vogla interesante, simpatike, më midis tyre, ose ndoshta edhe në periferi, ata po thuj si baca, gjithmonë zgjedhin një çështje, nuk flasin fare për atë ngjarje. E neglizhojnë, e ignorojnë. Për shembull, çfarë mendon kryeministri Thaçi për ty, për ju? Për mua? Po, për ju, edhe si parti dhe për ty personalisht. Po, s'po di se tash kjo po del edhe pak prej asaj pyetjes që vore për ngjarje të vogla, se unë jam shumë i sigurt që partia fort nuk është ngjarje e vogël. Jo, po mendoj edhe jo, absolutisht. Un jam një e para e punës. Unë jam një fan i madh i partisë fort. Jam një admirus, ju admiroj juve. Po mundemi pa që ka gjetë inspirim edhe kryeministri jonë, sidomos tash në prag të zgjedhjeve nacionale. Ti e ke mundur atë fort në fushat elektorale, se a i praktikisht duhet këtë vënë një njeri që si Niksoni që vuri mikrofona për të dëgjuar në partinë e kundërt, a i duhet këtë dikush, duhet këtë ndje këty me shumë vëmëndje përshtin. Jo, ne me shumë transparent jemi ne si partinë, edhe nuk mundohemi që
ti mbajmë idejt tona vetëm për vete. Ne gëzohemi kur edhe qertë marrin mësim nga partia fort. Edhe tashmë mundemi me vrejtë edhe kovët fundi që kanë ndryshu dhe qasja e liderve të knese. Deri vonë, deri para disa vjetëve ka qenë kjo qasja që lideri, heroi, du të me qenë diçka mbi njerëzor, du të me qenë shumë i përsosur se shtresa e zakonshme e proletariatit. Kurse tash ka fillu me ndryshu kjo qasja. Tash e shojmë edhe kryeministrin tonë që mundot të shkojnë për bizneset e vogla dhe të duket sa ma shumë si një njeri e thjesht duke ngrënë ndoshta me studentët bashk duke vizituar disa bizneset vogla, duke bler lule. Kështu që është e shojmë një ndikim ndoshta edhe të qasja që e kanë pasë edhe partitë ekzistente deri sot. Një nga gjërat që më ka bërë përshtypje është fakti që një nga partitë moderne, po mendoj në Kosovë, që është vetëvendosja, një parti e mirë organizuar, që përdor sistemet e reja të komunikimit, përdor teknologjinë dhe ajo, është një parti që ka një propagandë të fort, partijake kapilare, të përhapur, që punon me të rinjt. Ka elemente shumë interesante që ju bashkojnë, se me thënë. Ka një, ti mendon, dhe tani vim në disa opinione që unë do të kërkoj ty si lider, si kryetar partije. Si me thënë, ka ardhur momenti visar që elektorati publiku në Kosovë të kërkoj tani më një ndryshim esencial, një rotacion, po i transformim cilësor të politikës në Kosovë dhe të politikë bërjes? Po më duke që ndryshimi thelpsor që shoqënia jonë do të me kërku nuk është vetëm që të zgjedh mes opcioneve cilat i ka të servuar asot. Më duke që mënyra me amin është nëse vetë njerëzit të shojnë se qka ata mundër me... Si me thënë ajo që kuptoj unë është që ti personalisht dhe ju në këtë organizim, ju doni që njerëzit e zakonshëm të marin më shumë për gjithësim bi vete dhe të reagojnë më fort. Kjo është ajo që kuptoj unë? Kjo do të ishte situata ideale për vetë qytetarët, po për neve si parti kjo është shumë e dëmshme. Për neve si parti, e cila synon pushtetin, është shumë keq nëse shojmë që vetë qytetarët po marrin iniciative dhe po interesohen dhe po bën qytetar aktiv, gjë që ka fillu të marrë hovë ndoshta në Kosovë kove të fundit, jemi ty pa... Së është interesant, mënyra se si funksionon qeverisja në vendin tonë, është se... Gjithmonë, për çdo lavdatë, është shumë e mirë, sepse ka një qasje kështu si puna e vakcinave, për shembull. Mundohet që me e zhvillu shoqërinë tonë duke i jep vështërsi. Pra jo duke e bërë jetën e qytetare ma lehtë, po duke e bërë pak ma të vështirë. Njerëzit mësohen dhe ju duke ti natyrshëm. Nëse u lehtëson jetën qytetarëve, atëherë ata bën dembel, bën pak ma jo aktiv. Kërkojnë ma shumë, gjërat mira. Kështu që është, e ka këtë qasje shumë të mirë që tërkohen t'i jep sa më shumë sfida që ata të bënë edhe më të fort. Ishte para disa ditëve lajmi për një nga kompanit që ka eksportin më të madhë ndoshta në Kosovë, eksport të shërbimeve, dhe mënyra se si ka vendos qeveria jonë për me shpërbli ato për eksportin që përbënë edhe për punëtor që i merë punë, është duke gjobit me 500.000 euro disa detaj kështu, pun administrative, pun byrokratike, po... Pa vlerë, një tjesht një detaj i parëndësishëm. Po pra, njësa edhe me teatrin, tash e kemi pa që deri vonë artistat kanë qenë jo shumë aktiv në politikë, tash me emërimin e ri të drejtorit të teatrit kombëtar, e kemi pa dhe një aktivizim të menjëhershëm të artistëve, kështu që e gjitha kjo është vetëm merite e një qeverisje shumë të sukseshme të Kosovës. Është tregon që duke vendosur sfida, ne po e qojmë vendin tonë për pare. Si është identikiti, cili është identikiti, pra fizionomia, e një simpatizanti të partisë fortë? Në kuptimin, qëfar është ajo a i? Si është? I ri, modern, kulerski, trim, dinjitoz?
është vështirë me definuar, fakt. Se ka, nga që janë të shpërndarë, si më thënë, në publik. Janë shumë shpërndarë. Ne në fillim e kemi njohë vetëm si klikime, po edhe si individ e kemi vrejtë që nuk i përkasim vetëm një demografie të caktuar, po... Se mbra pa çdo klikimi është një histori njerëzore, është një, edhe, është një familje. Kështu që edhe mbështetësit e partisë fort, apo më mirë themi nën kryetarët e partisë fort, janë prej gjitha moshave, prej dy gjinive, dhe prej çdo backgroundi që kanë ata në shoqërinë. Ky është një nga aktivitetet më të shumë përfolura në atë periudhë, ku ju keni shkuar, si zakonisht, gjithmonë e keni organizuar më përpara dhe ka koinciduar pastaj që kryeministri ka ardhur më vonë mbrapa jush duke u përpjekur t'ju imitoj në për disa aktivitete të rëndësishme në kështu celebrative në Prishtinë, në Kosovë. Po, kjo është momenti kur ne inauguruam sheshin Zahir Pajaziti në qendër të Prishtinës. Interesant është dështë ajo kryeministri, ka qenë kryetari i atërshëm i komunës, zoti Isa Mustafa. Koincidentalisht ai ka pas ndërmend me përuru po të njëjtin shesh 5 ditë pas neve. Po... Po nuk mund ta mendonte tani 5 ditë pas jush. Koha është çështje shumë e rëndësishme. Fatkeqësia për të ishte edhe që mori moti keq, kështu që nuk mundi as pas 5 ditë ta përuroj, kështu që na mbeti vetëm neve e gjithë merita, sepse kjo është një praktikë shumë e zakonshme. Pra, ta trajtojmë buxhetin e Kosovës, buxhetin e komunës, paraën publike ta trajtojmë si diçka personale. Është jo vetëm nga kryetari i komunës, po edhe nga qeveria, jemi mësuar që çdo investim, çdo projekt që kryhet të mbetet si merit e atyre që janë pushtet, pa marë parasysh se qytetarë që janë vetë ata që kanë pagu. Po. Është njësoj si tash për shembull që kryeministri jonë i nderuar merr meritat për rritje të pagave të shumë punonjësve. Gjë që në fakt qytetërisht nuk shkon prej buxhetit tij personal, po prej parasë publike. Ju personalisht, ti personalisht, ke qenë gjithmonë natyre e hapur, si me dhenë, ke qenë gjithmonë një natyre komunikushme, ke individualisht tani? Jo, politika nuk kërkon karakter të hapun, për kundrazi e vetëmja gjë që kërkot është një karakter që mundet shumë mirë me mshef ato se që ka ka prapa. Kështu që ndoshta ajo ka qenë edhe aftësia ime prej fillimit, që asnjëherë mos më u tregu se çka fshihet vërtet prapa maskës së kryetarit. Largohemi për një çast nga Kosova dhe vim në Shqipëri. Po ti Vizar e njeh Shqipëri, kuptimin ke informacion për vendin për momentin që jetojmë. A vjen në Tiranë ose qytete të tjera? Ka rënë ardhur, po kemi pas kontakt edhe me shtetin e Shqipërisë. Shteti i Shqipërisë është sjell mirë apo si më thon me arrogancë dhe me paternalizëm? Është mundu me ju thanë juve se si të veproni edhe se si të bëni, jo? Kja zakonisht në varet edhe me qëfar qasje vjen edhe ti, kështu që varsisht se qka po kërkon ato edhe zakonisht e gjenë, kështu që për njerëzit që kërkojnë reagime arogante, jom shumë i sigur që i gjenë edhe ato, po për njerëzit që kërkojnë mirë kuptim, asa ta nuk mbesin keq, pra është paka shumë varet prej të dy palve, më varet edhe prej qasjes me cilën dikush niset kur shkon në një vend të ri. Çfar ndodh me Partinë e Fortë, si pas mendimit të nda analizave që analistët tuaj, e këshiltarët e shumët, po bëjnë në këtë periud, çfar do ndodh në zgjedhjet e ardhshme? Për të mos e prishat ndjenjen e një demokracie funksionale, duhet që të mos e tregoj, që krijohet ky iluzioni që në fakt qytetarët po vendosin për diçka dhe që çdo gjë është e paparashikueshme paraprakisht. Andaj edhe mua duhet të them që është një punë e madhe që na pret neve, është një sfidë e madhe për të gjithë.
natyrisht që partia fort është gjithmonë fitimtare, sepse jo vetëm kaq, po ju ndërkohë jeni duke ndërmarr reforma të mëdha. Unë shoh në website-in tuaj që bëni ngritje substanciale të rrogave, 200%, 300% në zona. Sidomos për të papunët, jemi të parët që menduam për të papunët dhe pas një diskutimi të brendshëm që kishim, vendosëm që të arrisim pagën për 300%. Një gjest i shkëlqyer partiak. Të papunët. Dhe unë mendoj që sikur të papunët tuaj përveç votës, ty kishin dhënë vetëm nga 1 cent, partia e fortë për numrin e të papunëve në Kosovë në Shqipëri do ishte bërë ndoshta jo vetëm partia më e rëndësishme, por edhe më e pasur, nga pikë edhe më e fuqishme nga pikpamja e pushtetit financiar partiak. Ti vetë, ke kështu ndjenja xhelozie për shkakun në ndonjë moment kash i liderëve të tjerë të partive? Natyrisht ti je lideri legjendar, udhëheqësi legjendar, kryetari legjendar i kësaj partie. Për shembull, Thaçi, Haradinaj, Isa Mustafa. Si çfarë përshtypje? Jo, nuk ka asnjëherë vend për ndonjë xhelozi këtu, se në prapasken partia fort është infiltruar në secilin prej partive. Andaj edhe ne nuk e kemi shumë problem këtë rezultatin e zgjedhjeve, se çfarë do rezultati që është, ju jeni brenda atyre. Ne jemi fitimtar, kështu që e vetmja gjë që dallon është se kujt do t'i bie bara që ta marr rolin e një liderit, sepse në fund të fundit çdo gjë edhe shkon përmes partisë fort. Kështu që nuk i shohim vetëm si bashkëpunëtor shumë të zellshëm. Deri tani po janë treguar shumë të devotshëm ndaj partisë sonë dhe gjithmonë edhe na kanë befasuar, në fakt edhe me ide të cilat ne nuk i kemi pas fillimisht, po që pasi ata kanë dalë me deklaratat e tyre, kemi pas që jemi shumë të ngjashëm me qëndrimet tona të ndërmjetme, pra premtimet e tyre, deklaratat e tyre dhe me tonat janë shumë të ngjashme. I referohesha më përpara asaj logos fort, një parti e fort, se është një parti e njerëzve, është një parti e atyre që qëndrojnë gjithmonë mbas komunikimit elektronik në atë hapësirën cyber, që natyrisht të bën të fort, vërtet të bën të rima, vetë anonimiteti njerëzve i jep forci, mund të godasin kërkë të gjithë, mund të shajnë të gjithë, mund të acarohen me të gjithë, mund të marin masa e kështu me radhë. Sa i famshëm je ti? Në kuptimin, je një kryetar i gjithë pushtetshëm, në kuptimin të njohin njerëzit, çfarë të thonë? Çfarë të thonë në rrugë? Çfarë presin nga ty? Në kuptimin, çfarë të thonë? Si reagojnë? A të përqafojnë? A të thonë je i mirë? A të bëjnë komplimente? A ke mbështetje? A të duan? Po, përveç ndoshta atij reagimit zakonshëm që ka njerëzit që më shohin si shpëtimtari, kryesori i njerëzimit, modestia ime nuk e lejon që të shprehem pak më gjerësisht ndoshta në këtë fushë. Dhe këtu mbyllet deklarata në raport me popularitetin. Mirë, mua nuk më ka ardhur ndonjëherë në studio një kryetar partie i nivelit tënd. Kështu që në qoftë se do kishim qenë në një kongres të vërtet partie, për një parti të realisht të fortë, si do kishe qenë Duart Rokitja? Kjo është mbështetja. Natyrshëm. Kjo është mbështetja. Vjen së brëndshmi. Ne do takohemi vetëm pas pak minutash në studion 3, është përgatitur seti, sepse një muzikant i ri në mosh, por i cili jeton në Paris, me atë muzikalitetin karakteristik të Shkodrës, sepse origjinën e ka nga Shkodra, e që quhet Vlashend Sata, do të këndoj një nga krijimet e tij më të reja, një krijim i cili të bën të mendosh dhe natyrisht ta pëlqesh muzikën e bukur. Mos u largoni nga ne, mos u largoni nga A.